Muji dhe zana. Gjerë në lullet e rinis, gjeto basho muji, kish mbushur dhe unë me trimrit e ti, kish gjuar e vrar trumba e grësira shmali, kish trir aj shumë armiq të ardhur nga deti e nga kralia, i kish dal zot vendit e vegjelis. Gjithë krahina, me ju dbinën në krye, i këndonin trimërin e bujarin. Asnjë i huaj zguxonte të shkelte e të grabiste caqet e krahinës. Bashkë me të 30 kreshnikët e ti, muj qeton të shpesh në përkrahin e në përkrali. Gjertej në ato kotoret e reja dhe mëtej, brenda, nësej dhe gjithë një kthej faqe bardh. Ky ishte gjeto bashkë muj. Eja dit shko dit, eja muaj shko muaj, eja mot shko mot, fundja i ardhi koha të martoj si gjithë bota. Një dit, sa pos bardhi drita, era djeli majave, muji i hyp gjogut, kaptoj bjeshkët e zbriti kralis të zërë nuse. Zuri atë që i patën lëvduar, një vash të bukur shumë, të fisme e zanatore, ashtu si që i duhej derës të ti. Si zuri këtë vash, muji u këthuje në judbin e mblodhi 300 dasmor. Të gjithë miqë e shok të besës, të 300 ndritnin e vetëtinin, robet i kishin të arta. Edhe shpatat krejt të arta, që i gjithat dhe heshtat krejt të ngrira në arë. Të 300 i kishin kuajt balash e të shaluar me shalat të arta. Të gjithë ishin zotër të rinj, veç ati plakut thinjak, që do t'i printe në të shkuar e këthyër. Ky plak ishte Dizdar Osman Aga Dora Vet, që vinte i dyti në qetë, pas gjeto basho mujt. Ja që thot mujt dasmorve për para se të niseshin për në krajli. Dëgjoni o krusht dasmor. Kur të dilni maj bjeshkës, do të gjeni tri mrizet më dha. Aty ruajuni, mos lodroni. Kini mëndjen, e mos u ulni të pushoni. Mbani veten, e mos fladiti gurrave. Se në ato vende, silen rotull tri zana hidhërake. Mund të qëlloj asohere, të mrizoj në mrizeve e të fladiten gurrave. Mund të qëlloj të ngacmoni e zëmëroni, e pasaj ato zdolon as kënd të kaloj gjall e shëndosh. Kështu i porositi mu i dasmorët, këta e dëgjojnë e japin fjallën, se do të bëjnë si që thotë. Kur zbardh e bardha dit, dasmorët shalojnë mirë kuaj të hypin, i bjen të lodrojnë bukur sa mahnit e tër judbina. Pastaj, nisen me këng e buj në përkrali, të marrin nusen. Kur dalin, ma i bjeshkës, përmendin porosit e mujtë. Presin me njëherë këngën e lodrimin, u zbresin urë të kuajve, i marrin përdore, ecin të heshtur. Nuk ulen as kund, as gurrave për të piruj, as hijeve për të mrizuar, as sheshëve për të valuar, por shkon drejt te miku. Kështu kalojnë shëndoshë mirë majat e bjeshkës, zbresin e krali në shtëpi të krushkut. Ky i pret mirë e bukur, ushtron të hanë të pinë, e i nxit të dëfrejnë. Kënga e vallja zgjati gjerë në mesnat. Kur zën të fikë nyet e të zbardh e bardha dritë, dasmorët ngrihen, vishën e ngjishen, marrin nusen e nisen për judbin. Këngën nuk e ndalin kurkund, lodrimin nuk e presin kurkund. Oshtin malet e lugjet nga gazi e tyre. Kështu, gjerë sa sosin në ato tri mrizet e mëdha. Aty kujtojnë prapë porosin e mujit. Presin këngën, ndalin lodrimet, pushojnë vikamat. Po ja që thot, a i plaku thinjak, Dizdar Osman Aga. Pa dëgjoni o krushk dashmor. Un kam qenë shumë herë krushk e kam kaluar shpesh këtej me nuset e re. Në këto mrize kemi pushuar, në këto vënd e kemi lodruar, në këto gura jemi fladitur, u kemi zbitur kuajve e kemi valuar. Nuk na ka ndodhur kur ndonjëherë në një gjë e keqe. Pra, filloja një gazit. Me të dëgjuar këto fjalë, dasmorët spëjnë një hap më tej. U spresin kuajve, hapen mrizeve, nisin këngën të këndojnë, nisin vallën e vallojnë. Turbullojnë gurrat e krojnëve, vën shenja e qëllojnë me heshta dhe shigjeta. Ushtojnë bjeshkët nga gazi i tyre. Papritur, plas një udhurime shtërmadhe që të kallë të merin. Krisin majat, fishkollon era në përahe, bubullojnë e vurgullojnë bjeshkët. Pastaj, në mes të krismave e fishkëllimave, dali fluturim thimbi majat ato tri zanat hidhërake. Shkërfasin dhëmbët, nxjerrin ty me zjarr nga goja. Turen drejt mrizeve, tek janë dalur dasmorët. Sa të mbyllësh të hapë syt, ato të trija i shtangin krushit e i bëjnë gur bjeshke. I ngrin kuajt e i bëjnë cunge rrahu. Aty ku një qast më parë gjëmonte kënga e vallja, s'ndihet më zë njeriu e hingëllim kali. Bunace madhe vdekje. Majat nuk rcasin, era nuk fishkëllon. Mrizet, sheshet, gurrat mbeten të jeremitur.
në mes të kësaj Jeremie që ndron vetmitare e habitur nusja e mujit. Veç ajo, kam betur gjallë. Po zdi që të bëj e zdi nga t'jam baj. Zanat hidhen e kapin për krahu, e heqin dhe e shpien me nëzitim në shpel në tyre. Thell në bjesh, ku s'ka shkelur këmjeri ju. Aty e mbajnë robin që t'ju gatuaj dreke dark, t'ju mbush uj të mos prehet as një qast. Gjeto, basho muj, zdigje. Pret të vind as moret me nusen. Pret e pret, po këta s'duken, s'digjohen. Sa më shumë vonohen, aq më shumë gryset muj. Mban vesh të ndjej këngën e hinglim kuajsh. Nuk ndjen as një gjë, e merë me men se që ka ndodhur. Dasmorët i kanë shkelur fjallën, edhe pikëllohet shumë. A je di se zanat e atyre trimrizeve janë shumë hidherake dhe mund të bëjnë të pabëmën. Pra zvonon shumë e, hedh kraqafe krahoshin me buke mish, i hyp gjogut, merë bjeshkët për pjetë del në livadhe. E thot me vete, që bëjnë valë gjitha ata kreshnik të veshur me arë, me shpatat të njeshur ari, me heshta shigjeta ngrirë në arë. Që bëjnë gjitha ta kuaj që fëtëroni si era, hedh sytë rreth e qarkë, e nuk sheh vetë gjë gurë e cungje. Afrohet e këshyrë gurët e bjeshkës dhe i njeh pashenjës kreshnikve të ti. Ja, këj guri bardh i përngjan kryet dasmorit si njag Dizdaros Managës, a i kuqaloshi, Ali Bajraktarit, mëtej një qej gjatë Butalin Talit, një tjetër Basho Jonës. Pastaj, Zukut Bajraktar, Shaban Evi Madhit, Kazi Mehmet Agës, e kështu me radhë. Të gjithë kishin qenë mish e ishin bërgur, ama nuse nuk e shef gjikundi. Hej, sa shumë i dhrohet muj, mend lot krerësh, po aji është buri fort i matur, e mban veten, vret më njën shtë bëj që t'i njallë gurët cungjet e t'i bëj prap njërës dhe kuaj. Si që kishin qenë, nuk e ndalë fare gjogun, nuk i zbret, po shkon tej e më tej bjeshkët e shkretave, kërkon projnë të zana, kërkon mrizet e tyre, kërkon vashën e vetë. I kërkon për nuk i gjen askund, futet thell e me thell në ahishte ku synë rrezja e diellit, ku s'duket fare dritë. Shkon e shkon gjersa del në një krua me ujë të kulluar si loti i syrit. Aty e mbajnë gjogun, zbret të pushoj pak. Kqyra ahishte në rrethe i qark, as gjekun s'duket ndonjë shteg, po vetëm derpë e prapë derpë. Lartë mbi ahishte, ngrihet një qet shtërmadhe veshur me bartë njomë. Në nahisht, sheh plot rregalla të zhgalitura nga lart. Ahet e moçën janë bërthyer deg më deg e nuk i lën vend as rrezës së diellit, as flatet e erës. Mugurit, mendohet ky e thot. E, këtu do të jetë logu i zanave. Lëshon gjogun të kullos në ahishte, mbështetet buzkrojt, pre durimtar të vinë zanat për ujë. Kalojnë plot 3 ditë, spiptin njëri. Sheh ka pruaj që vinë për ujë, por nuk e ngre harkun të gjuaj. Sheh ka pojnë, për ndëshkruar, por nuk i qëllon. A i s'ka ardhur për gjah, po ka ardhur përse ka ardhur. Në kryet e 3 ditve, ja tek duket në përdritën e martë, një vashë e re me pet kanusërie të bardha, me bulir krahut. Është e bukur zi hëna e majt, po pik e vrerë. Muj habitet e thot me vete. Që kërkon val kjo vashë e re në këtë vënd të shkretë? A mos shoh vegim? Jo, s'është vegim. Fasha vjen afër e më afër. Atëherë, muj e njeh dhe i rreh zemra. Vasha me bulir krahut i afrohet krojit. E sheh mujin, por nuk e njeh. E i thot: "Mirë se të gjej o trim i ri. Mirë se vjen mor vashere." Ajo heq bulirën e matë ta mbush. "Ah, mos më pyet o trim i ri. Unë isha vashë u martova. Vash nga derë mirë madje. Ardhën krushit më muar nuse të më shpinin te burri." Dualëm në cashëshe të bukura dasmorët i zbritën kuajve janë muar këngë e valles, zunë të shtien në shenjë. Në ato sheshe na dollën tri zana hidherake. Dofta dasmorët u shkelën sofrën tek hanin, dofta u atrubulluan ujrat që pinin, dofta u prishën gjumin tek flinin. Një zot e di, unë zdi që më shumë. Atëherë krisën majat edhe fishkëlloj një herë fort në përrahe. Dual ato tri zanat, ku katën dasmorët e i bën gurë. Ku katën kuajt e i bën cungje ahu. Unë beta e shkret në përshkretir. Zdia që të bëja. Zanat më zunë robin e më shpun në shpel në tyre që të më mbajnë për urdhërat. Tu gatuaj dreke dark, të mbush uj, të mos prehem kur. Aty do të ri për jetë e motë, robin, po të mos vinë do kusht të më shpëtoj.
Çpur ke dashur të marrësh ti, moj vashere? Si ja thon emrin? Unë e mira u ndava nga nëna e tata, u ndava nga vllaje e motrat, që të marrë burr një kreshnik me zë. Emrin ja thon Gjeto Basho Muj. A e njehti, o Trimiri? Gjeto Basho Muj në Jutbinës? Aja ke ndjerë emrin? Muj nuk qesh, e nuk ja kthen përgjigjen. E shikon vash në bukur dhe e pyet. Po mua, a më njeh, moj vashere? S'kam si të të njohun e mira se nuk të kam parë kur, po kur të shoh, e kujtoj fjalet që kam dëgjuar, ti më dukesh i tëri Gjeto Basho Muj. Atere, muj se mban do të qesh me të madhe. Unë jam vetë, moj vashere. Sa mirë më njohë e besa. Po ti ne jeme vërtet bivisi, a më të gjonë të them një fjalë? Pasha të madhin që rrim mbi hën e mbi diell, pasha lumin që sundon tokë e qjell, atë që vrenj e kthjell. Të gjitha ato do të më thuash ti, muj, unë do t'i dëgjoj e bindem. Qoftë edhe sigur ta di se do të më pritet kryet. Jo, unë s'dua të priten kryet, se të desha e të dua, unë do të përpiqem të shpëtoj ty e të ngjall dasmorët e mi. Po që të shpëtoj ty e miq, duhet ta di se ku e kanë fuqin zana. Pra, kur të kthehesh në shpell, u thuaj atyre që të mbajnë robin. Pashi mrizet ku mrizoni o zana mali. Unë e shoh se jeni shumë të forta, po ku e kini ju tër këtë fuqi? A thua mua se do të më tregojnë mua zanat se ku e kanë fuqin? Ti vash mos e humb zemrën, e bëj si të mësoj unë. Tani dielli po merr mes malesh. Pas pak do të perëndoj krejt. Do të dal hëna e do të bjerë ndër ahe. Zana do të mbliden tek roji si për natë të han dark. Në dritën e hënës, kur ti afrohen ato sofrës, ti hiqu larg e larg, mos ha buk, mos pi ujë. Zanave do t'i dhimbësesh e nuk do të han pa ty. Në atë çast, po të dish se si t'ju flasësh, do të tregojnë të vërtet. Ti u thuaj kështu zanave. Moj zana mali, pashi bukën që po hani, pashi majat ku veroni, pashi mrizet ku mrizoni, pashi gurat ku fladiti, un kam kaq ditë që po ri me ju, e do të më kini këtu robin për jetë e motë. Pse s'më thoni pra, se ku e kini ju fuqin? Kështu thuaj. Në qofë se nuk të ngrafisin me njëherë, s'ka se si të shmangen beve të tua. Po edhe si kur të ngrafisin, unë prap s'të lë e do të shpëtoj. Nesër të pres këtu. Mirë muj. Do bëj si thua ti. Vasha, hedh bulirën kraut, i thot të mirë mbetsh mujt, hën thell në ahisht, Muj e ndjek me sy gjerë sa shihet më, pastaj del në lugjet e verdha. Vasha sos në shpell. Ku vënove këshu moj nuse, e pyesin zanat. Gjeta gurat e trubulluara moj zana, e prita gjerë sa të kulloheshin. Mirë pas ke bërë moj nuse. Perëndon djeli del hëna e zbardh majave të aheve. Shtron vilar drite e lugjeve e qetave. Fryn një puhi e hol, fërmoj në gjethet. Shpeseria të litet ndër deg, cicerin në përgjumë. Kaprojnë të dalin për kullot e për uj. Atëherë, zanat e malit nuk mënojnë. Dalin gurave të hanë e të pinë. Nusja rrinë në këmbë. U thyë buke u siel uj. Po vetë, sulet të ngjyroj. Qëndron me këmbë krye ullur e pikëlluar. Zana e vogël e pyet. Moj nuse, po ti çkeqes po ha bukes po pi uj? A mos je smur? Apo të ka marrë malli për njerëzit? Jo, moj e mira e vogël, nuk jam sëmurë e nuk më kam marrë malli për njerëzi, se unë jam fort mirë këtu. Ju më doni, prandaj më bani me disjush. Se, po të mos më doni, to më kishit bërë gurë si që bëtë gjithë dasmorët. Po buka e ujë për mua, s'jan. Po buka e ujë s'jan për mua, gjerë sa të mos më përgjigjeni për një fjalë që duat ju pës. Prandaj, po ju betoj me be të madhe moj zonja mali. Pashi bukun që hani, pashi majat ku veroni, e mrizet ku mrizoni, pashi gurat ku fladiti, e dritën e hënës ku valoni. Pse s'më thoni dhe mua ku e kini fuqin? Se tani, ju më kini motër. Unë do të ri këtu për gjithmonë. Vend më të mirë s'kam ku gjej. Motra më të dhemshura se ju s'ka në botë. Me të dëgjuar këto dy fjalë, të dy zanat e mëdhaja, hidhen e ngrafisin vashën e mirë, por shpejt e shpejt hynë në mes ajo e mira e vogla. Zjat dorën e umban gojen të mos e thon fjalën e keqe. U bret me të madhe. Zoti ju vraft, moj zanat më dha. Ç'të keqe mund të na bëj kjo vashë nusëruar e po e pamartuar? Sikur ti tregojmë se ku e kemi fuqin. Ajo është njeri, ne jemi zana. Ajo e dheut, ne të qellit e të dheut.
ajo rëbin, ne zot resha. Na ka betuar me bet madhe, e nuk i shmangemi dot fjalës, se na ka thyr bukën e na ka sjell ujët. Duhet e tregojnë vërtetën. Zanate më tha prapsen, shtangen. E vogla kthehet e i thot nuses. Dëgjoj më bin njeriu. Ne kemi 30 egra me bri të art, që kullosin në lugjet e verdha. Këto 30 s'ka zot e rob në bot që i shtirë në dorë, se janë këmbëshpeta. Vrapojnë thep më thep e hidhen krep më krep. Atyre u druhet edhe ujku edhe ariu, se i ngrinë me briret e artë. Po e zurin do kusht, mos qofte thënë, neve s'na mbetet fare fuqi. Nuk futurojmë dot, nuk grafisim dot, bëhemi grari si gjithë graria. Sa po dëgjon këto fjalë, nusja vë buzën në gaz e hulet a buk, si nga hera. Kur mbarojnë së ngrënja, ato tri zanat, fladitën gurave. Mbledhin lule, i bëjnë kuror për të kurorëzuar kryet, këndojnë e vallojnë. Hëna e yjet i shikojnë nga lartë. Vasha e mujt i shikon nga poshtë. Lisat e ahet rinë të mungët. Kur mbarojnë këngën e vallë, tri zanat zihen për dore e shkojnë fluturim si të prejen shpellën e tyre. Mbretëron heshtja. Kur nis dita, të çajnë terin e zanat flen gjumin e dheut. Nusja e mujt ngrihet, merr buliren e zbret në krua. Aty e gjen mujin që pret. Të muj i gëzohet kur e sheh. Qesh më të madhe dhe e pyet. A shpëtove pa ngrafisur muj vasha ime? E shpëtova e nuk shpëtova o muj. Po ti më kot më shtyve ty pës. Unë e di se jetrim, po ato zana mali kanë fuqin më të madhe. E ku e kanë fuqin këto zana? Ma than po si. Më than, ne kemi 30 egra me brirtar, që kullosin në lugjet e verdha. Këto 30 ka zot e rob në bot që t'i shtjerë në dorë, se janë këmbëshpeta, vrapojnë thep më thep e hidhen krep më krep. Atyre u druhet edhe ujku e ariu, se i grin me brirtar. Po e zurit në dokush, than ato, larë qoft, neve s'na mbetet fare fuqi, as nuk fluturojmë dot, as nuk grafisim dot, të bëhemi i grari si gjithë graria. Kështu më thamë muj, kështu po të them. Muj dëgjon urt, ku vendon edhe më urt. E mora vesh më e mira ime. Këtë pun më alër mua. Ti ktheu prap të zanat, mos kifrik. Bëj si kur s'di gjë, unë do të nxjerrësh ndosh e mirë se këtemi. Do t'i ngjall edhe t'i bëj prap njërës dashmorët që mi kanë shtangur. Pastaj, do të bëjmë dansë të dytë e më të madhe se të parën, sa të tunën gjithë bjeshkët. Vetë zanat e malit do të nisen dashmore e do të sjellin me koçi të praruar gjertë dera e kullësime. Vasha e shikon e habitur, edhe i beson edhe si beson. Po i qesh buza kur dëgjon se vetë zana do të nisen dasmore, e do t'i shpijen koçi të praruar të dera e burrit. Muj nuk e zjatë shumë. I thotë ri me shëndet, i hyp gjogut e zbret në jutbin. Aty që ndronë mes të sheshit dhe i bën zë tër krahinës. Hej, dëgjon jo burat dheut. Ju flet gjeto basho muj. Gjithë ata që janë gjahtar trima, të marin langojnë të zagaret e të vinë sonte në kullën time, do të ushtroj të hanë e të pinë shtjudoj zëmra. Nesër dalim për gjah bjeshkve. A dëgjuat, thot kështu e kthehet në kullë. Therbera e shjera për darkë, jep urdhër të gatuajnë bukë e ngurtë e ndezin furrat. Sa po të gjuan britmën e mujit, u mblodhën 300 gjahtar trima me 300 langojnë. E 700 e ca zagar i van muj drejt në kull. Na thire o muj, ju thira vlezre, po si. Mirë se ardhët. Muj i pret bedor në zemër. Ushtron të ngrën e të pirë. I thot Halili të marë lahutën të këndoj. I zbavit, mirë e bukur, nuk i letë mërziten. Kur nisë të rëgti dita, jasë që thot muj miqve. Pa dë gjoni o miq gjahtar. Në lugjet e verdha kullosin 3 dhi me brirë të ardhë. Këto 3 dhi duat i zëtë gjalla. Do të arethojmë bjeshkën e do të ndjekim gjurma gjurmës. E këmba këmbës gjiri sa t'i lodhim e t'i shtijem të gjitha në dorë. O mos ka boni t'i qëlloni me heshta e shigjeta, se po t'mi vrisni ja t'i plagosni, as njën nga ju s'kthehet që ndosh një t'bin. Si t'u urdhrosh ti, ashtu do bëjmë, i thot gjehtarët. Pastaj muj i prin e i nxjerr lugjeve të verdha. Aty që arkojnë vendin e zën pritat. S'lën shteg as për të kaluar zogun. Mu i hynë brënda në rreth me shok këmblecht e langojnë e zagar. Shokët e tjerë mbajnë pritat. Bie mbrire ta-ta-ta, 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 pa pushuar. Gjahtarët i ndjekin 10 egra këmba këmbës, gërgjë më gërgjë e qetë më qetë. 3 ditë e 3 netë,
u turin tër bjeshka. Pas tri ditësh e tri netësh, dhit kapiten e përgjunjen pran e pran, varin kryet në tokë. Muj i zët i gjalla, i mere i shpije një utbin. I mbyll në katua, ushtie bar e gjith bjeshke, i fladit me uj kroj. Qehtarve ushtron prap të hanë të pinë, u jep nga një dhurat të mirë, e i për cjell shëndosh e mirë. Po, që në ndodha atje në bjeshk, pa pritur e pa kujtuar, zanat e malit e umbasin tër fuqin, bëjnë të fluturojnë, sluturojnë dot, shtatin e kanë shtëng të rëndë, i thonë, erës të fishkëlloj në për ahet, era nuk fishkëllon. Atëhere kujtojnë e ndjelin dhit e egra me brirë të artë. Dhit nuk vinë. Dalin e kërkojnë lugjeve e krepave, me zi hedhin hapin. Dhit nuk i shojnë gjekundi. Nuk u andin erën e blegrimen. Atëherë, zana e madhe përpjek duart e thotë. Zana, moj zana. Neve na i kanë zënë dhit. Nusja e mujt vëbuzi në gaz. Pa dëgjonit ju them një fjalë. Moj zana të shkëmbit. Gjeto basho muj, ju dërgon falm shnet e ju thot. Për ato nuse që më mbani robin, dhe për ata krush që mi keni bërë gur bjeshke, e për ata kuaj që mi keni bërë cungje rahu, unë ju azura dhite egra, e ju ambaj peng. Kur të gjojnë zana këto fjal, bëjnë të hidhe nuses e të angurosin. Por nuk munden, sepse nuk kanë më fuqi. Atëherë, marin me të qarë rrugët e judbinës, jo shëturim si zana, por në këmbë, si grari, gurët e cungjit u gjakosin këmbët, drizat u grëvishin duart, shkojnë në derë të gjeto bashu mujt. Ti muj, na i ke zënë dhit me brirë të artë? Unë jo kam zënë, e jo kam lidhur brënda në katua, i mbaj me bartë mirë e me ujkroj. Atëherë zana i madhe i lutet me lotë në sy. Në dorën tënde jemi, o gjeto bashu mujt. Tani, jana vra në vatrën tënde, jana lëshogjën e gjallë, se ndryshe duhet të mbytemi, të hidhemi nga maja e shkëmbit. Ne do t'i ngjallim kruqit e do të bëjmë si që ke pasur. Do t'u japim kuajt për dore e do t'i nisim për këtej. Nusem do t'a sillim me kolçi të praruar në derë. Do të na kesh këtu dasmore të para. Mu i thot i qetë. Unë s'dua të di fare për këta krush që po më thoni. As nuk më vohet vonë për atë nusin që e kishi zënë Robin. Letërin atje ku janë. Krushit gur e nusja Robin. Nuset e rej gjej kur të dua, në krahin e në krali. Po këto të ridhi, unë silëshoj dot, se gjithë të tilë s'kam zënë kur her tjetër, me gjithë që kam shkelur kryqet e rëthor të rëbjeshkët. Kur të bëj dasën të re, do t'i therë për mish që të gosis dasmorët. Brire të arë do t'i varë në murë të shdritin ditë e natë. Kur të gjojnë këto fjalë, zanat vajnë e nisin e vajtojnë. Nisin gjëmën e gjëmojnë, sa i dhimset edhe gurit edhe drurit. Si kur si janë zana për grari si të gjithat tjera. Muj, stundet fare. Atëherë, këputet nga shoqet zana e vogël, fshin lotët me flokët e balit, i merë dorën muj dhe i e besën. Të gjo, o trim që ato basho muj. Kur doherë që të jesh krushk e të kesh nuse për të sjellë mjes peshkve, kur doherë që të kesh baloz për të vrarë, kur doherë që të dalësh për gjahë, kur doherë që të duash vend për të lodruar, kudoherë që të duash mriz për të mrizuar, kudoherë që të duash të shtiesh në shenjë, ndalu gurave të freskoesh, ndalu mrizave të pushosh, ndalu shesheve të shtiesh në shenjë. Të japim besën se askujt nuk do t'i bëjmë të keqe, askujt nuk do t'i themi një fjalë. Ne me tonat, ju me tuaj. Mui gjenet ngusht, e vret meni dhe u thot. Zana jini e zana qofshi. Po, besa qof bes e fjala fjal. Dhit e egra ju o kam falur. Kthet e i thret Halilit. Halil, nxirua dhit nga katoj. Sa po dalin dhit nga katoj, zanat ndrojnë shpejt fytyr. Marin prap fuqin si më par. Ato bëhen dritë e fluturojnë drejt bjeshkës e dalin lugjeve të verdha. Aty, kërkojnë dasmorët gurve, kërkojnë kuaj cungjeve. Ngjallin përsëri i bëjnë siç kishin qenë e u thonë. Hajt, ngrihni e shkoni, ju qoftë u dhambar. Zbrisni në judbin se ju pret gjeto bashkë muj. Ata fërkojnë sytë e thonë. O, sa pas kemi fjetur në këto lugje. Nuk ju kujtohet fare se kanë qenë gur bjeshke. Shkojnë e lahe në krua, fladiten mirë, u hypin kuajve. Ndërkaq, zanat e kanë vënë nusin e mujt në koqit të praruar, të mbrehur vetë dhe po e çojnë në judbin.
Kur zbresin në fushtër Judbinës, dasmorët ja nisin këngën e valës. Muj dhe Alili darin një presin. Atëherë, krisin majat e dëgjohen zanat që këndojnë shkëmb me shkëmb. Zana jemi, zana qofshim, besa best e fjala fjal, dasmorë e nushe të qofshim fal. Zana e madhe këndon në mal, zana e mesme këndon në shkëmb, e zana e vogël këndon bilisa. Zana jemi, e zana qofshim. Besa bes e fjala fjal. Gruaja grua e zana zan, zana djel e gruaja hën. Kështu këndojnë zanat e bjeshkve, ndërsa në Judbin, fillon dasme dytë me madhe se e para. Gjeto basho muj, i mundi e i zbuti zanat hidrake. Liroj për jet e mot lugjet e gurat, mrizet e krishtat, livadat e rrahet, ja u fali njerëzve.